Gjergj Marku, i cili është drejtori kulturës së Mirëditës. Në fakt ai duke parë historinë që u shfaq në vizionin e pasdites, është sensibilizuar, dhe ka vënë në dispozicion një llogari bankare për të kontribuar për artistën e njohur që sot ndodhet në kushte jo të mira. Gjergj Marku sot është me ne, unë jap mirëseardhjen, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni sonte me ne. Në fakt, siç thash, ju pasi pat historinë që Vizioni Pasdites shfaqi mbrëm për artistën, ju jeni mobilizuar, jeni sensibilizuar dhe keni dashur të kontriboni për të rikthyer mirëqenien e artistës. Më tregoni pak çfarë impakti dhe çfarë keni ndier momentin që keni parë historinë e saj? Sëpara ju falenderoj shumë si televizion, falenderoj Toninin, kolegun tim. Unë kam punuar në publicist disa kohë në përgazet e televizionet, sot jam drejtues i kulturës dhe ka qënë, si thush, gjëja parë që na ka sillë Toninin nga Korçja. Është shumë mirë sepse nga një herë janë gjëra që nuk i jepen publikut dhe artistët i përjetojnë nga brenda, ashtu si japin kënaqësinë për publikun, po kaq trishtimet e tyre, dhimbjet e tyre i përjetojnë brenda dhe nuk kanë dëshirë që t'i shfaqin në publik. Kanë ndjeshmëri të madhe dhe mos më qenë në publik me këto halle që kanë, me brengat, me shqetësimet, kur i kanë më ekstremisht si që ka Luljeta. Kështu që ishte gjë shumë pozitive që ne e pam, nuk na erdhi mirë, e kemi përjetuar gjithë Mirëdita keq, komuniteti i artistëve ka përjetuar vërtet keq sepse është një nga artistët emblem të Mirëditës. Ajo ka filluar që fëmijë, ka qenë me grupet e Mirëditës. Është personi i parë, është artistja e parë Mirëditë e cila Mirëdita është shuar për folklorin e saj, për biofolkun, për thënë, është nga trevat shumë pasura të Shqipërisë sa i përket biofolkut. Dhe aso kohë kur konsideroi se Mirëdita është vetëm tek Qitelia, vetëm tek Fyllit e Bilbili, kjo ishte këngëtarja e parë që u ngjit në skenat kombëtare, në festivalet e radio-televizionit shqiptar, dhe ishte e para që dha me kuptuar që Mirëdita është edhe këngës kultivuar, edhe këngës muzikës së lehtë. Dhe u ngjit në mënyrë dinjitare, nuk është çështja se thjesht u ngjit për shkak të konfiguracionet gjeografike që kanë nga një herë mediat. Ju e keni njohur personalisht artistën? Po pa tjetër, kemi qënë dhe në skenë bashkë, edhe kur isha në moshtre, kemi qënë dhe në skenë, e kam përjetuar që edhe fëmi fare, unë kur ka dalë, kam qënë në shkollën e mesë pedagogjike në Tiranë, dhe kur vindë në festivale, aty vindë Luljeta dhe Nata Kontën, edhe në thonim si militorë që vinim nga mali, thonim, ua, Mirëdita përfaqësohet kaq bukur me Luljetën, e ndishim me shumë emocion. Zoti, Gjergj, ju kërkoj ndjesë që ju ndërpres, po doja të fokusosim pak tek ndimat, pasi shumë njerëz kanë reaguar dhe ju keni qenë nga të parët që keni reaguar. Më tregoni pak çfarë keni vendosur për ta ndihmuar zonjën Luljeta? Shiko, e rëndësishme është për të thënë që në fakt ka qenë sidomos komuniteti i emigrantëve, të artistëve në emigrim, ata kanë qenë që nga Amerika, sidomos mbrëmë kemi folë deri në ditë nasme disa prej tyre, dhe edhe kolegët e mi gazetarë këtu, Aleks Noja e tjerë, më shok tjerë, ne puna parë sepse na e kërkuan shumë veta, me njëherë sa për ne kemi bërë publikimet në rrjetet sociale, na kërkuan që të hapim numër të llogarisë. Dhe ne kemi hapur rreth orës 2-3, tani sa s'ka pak që e kemi publikuar edhe në rrjetet sociale, pikërisht numrat e llogarisë. Tani po presim se çfarë do ndodh dhe kemi ngrit një komision, që do ta ndjek në mënyrë shumë transparente gjithçka do të bëhet, ndërkohë që kemi sensibilizuar dhe disa organizata joqeveritare. Unë sot fola pak edhe me Marin Memen për mënyrën, për procedimin se si, sepse e Marinin kemi bërë shpesh emisione të bukura në Mirëditë. Jeni mobilizuar të gjithë për të ardhur në ndihmë. Në fakt unë do doja t'ju falenderoj edhe publikisht që po e bëni këtë kontribut. Shpresojmë që zonja Luljeta të rikthehet në një jetë më normale dhe atë jetë që meriton. Zoti Marku, unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje dhe shpresoj që të rilidhemi pak më vonë ose në vim të muajve për të parë si po shkon situata e artistës. Unë ju falenderoj. Po patje, faleminderit shumë për ju. Gjithë të mirë, faleminderit. Do të shkojmë në pak minuta publicitet, që jemi pas pak në pjesën e dytë.